Barazim, mandatesh, opozit majorant. A ju shumë vëre nga ky sondazh për Tiranën, është një rritje e Partisë Demokratike nga 21.7 në 23.4, por nuk është një rritje e mjaftueshme për të përmbysur rezultatin. Do të thënë, duket që Partia Socialiste me gjithë konsumimin e madh vazhdon të ruajë epërsinë në Tiranë. Pra vazhdon të ruajë pozitat e veta. Unë mendoj që opozita Tirana duhet i printe ndryshimit. Nëse Tirana nuk reflekton ndryshim, është vështirë që këtë ta reflektojnë qarqet e tjera, për mendimin tim. Më thënë, Tiranë, Durrës, Elbasan, opozita duhet kishte bërë një punë më të madhe për të, jo për të arritur barazimin, po për ta tejkaluar, po themi. Të paktën nga sondazhi duket që do jenë kokë në kokë. Ajo që është shumë e lartë është përqindja e të papërcaktuarve. Këtu unë nuk 12.6. Unë nuk di këtu se si ndahen ose se si i kap sondazhi. Ata që do votojnë për partitë e tjera, se kemi shumë partitë vogla, i kemi llogaritë të cilat janë qartazi në opozit me qeverisjen. Nisma Thurje është në opozit, Josefina Topalli, po ashtu, Bindje Demokratike, Astrid Patozit. Dhe këto janë parti të cilat do t'i marin, kafshojnë nga opozita, po themi, nga Partia Demokratike. Dhe këto nuk e di se sa pun pasaj do t'i prishin, sepse, të më thënë, ato vota që unë nuk e di sa do prodhojnë një mandat këto partitë vogla, por votat që do marrin do t'i prishin punë për të marrë mandatin e radhës.